Sot kryetar bashkia Rion Isai jep lajmin e papritur shtanget në emision Beskallaku. Vitin e shkuar Rion Isai u zgjodh kryetar bashkia i Kolonjës dhe në këtë mënyrë ai vendosi të zhvendosej bashkë me familjen nga Tirana drejt qytetit që drejton. Gjatë kësaj kohe ai ishte dedikuar plotësisht detyrës së re dhe nuk ka qenë fare aktiv në teatr apo televizion. Madje mbrëmjen e djeshme, ai pranoi se nuk do të punojë më kur si aktor. Isai tha se ndoshta në të ardhmen mund të punojë si regjisor ose si skenarist, por jo si aktor. Unë kam marrë një vendim me veten. Jetës si aktor nuk besoj se do t'i kthehem. Do merrem me skenar, me regji, me televizion, patjetër, por jetës si aktor nuk i kthehem, është shprehur Erioni. Bashkë me të i ftuar ka qenë edhe Beskallaku. Ata u shprehën se ju mungon vërtet ai spektakël, por nga përgjigja që morën nga Erioni humbë shpresat se mund t'i rikthehen sërish. Ne do të kthehemi bashkë sa herë të doni ju të punojmë, por vetë si aktor më jo, ka thënë ai.